Zoti Plushi, vim te ajo që unë kam dhe shumë, më shumë për zemër, mund të ndimoj regjia dhe me foton e kopertinës për romanin më të fundit që ju keni nxjerr, Komploti. Në fakt, kjo është libri 8 që ju keni nxjerr. Keni një renditje për vlerësimet që ju bëni për librat tuaj? Nuk i ndaj dot, po ky është një libër i dashur, dhe besoj që do mbetet libri më i mirë në krimtarin time, sepse mendoj që jam më i pjekur, pra stili im është pak më i pjekur se në librat përpara këtij. Është më ekonomik, nuk ka shumë ujë, në kuptimin se si flasim ne që shkruajmë, nuk ka shumë ujë, është më ekonomik. Edhe besoj që ka personazhe që mbahen mend. Edhe ka një fabulë e cila për 20 vjet të arsh mund të lexohet. Ajo që mua më ka bërë përshtypje, unë edhe e kam shkruar këtë, është që sigurisht që ju për herë e lidhni fabulën me historinë, por e lidhni edhe me aktualitetin. Ndërsa në këtë libër ju jeni in the future për në të ardhmen, çfarë do ndodh. Dhe parashikimi i parë ju ka dalë. Ai kampi në Shëngjin, tani këtu na tregon këtu këtë është e parë që unë do kom ngul. Ani kishe një informacion ti, se do dhe në mua, unë jam befasurë, kur kam gjuar lajmin për e parë me Lonin, me Ramën, thash jo, pritani se... Po të dhe gjërat në rend kronologjik, a të në regull, ti po? Provoj që unë ka si mund dhja dishka, se s'kishe se si e dhja. Ose kishe thënë Ramën për para, se me Ramën... Shiko, libri shkruar në muajnë... Unë ka filluar të shkruar të libri në fund të janarit 2003, edhe me që pala fata dhe vullnet, e kam mbyllur për gati 50 ditë. Për 2-3 muaj mos ka bën. Po një muaj gjysmë tash. 50 ditë mund të jenë. Në 50 ditë kam shkruar një libër që është 30% më masë ky. Pra libri mund të ishte me 400 faqe, unë fund fare kam ishte 100 faqe. E kam e ato ujrat ato gjëra. Po e kam shkurt. Po normal, është normal, redaktim. Po çfarë? Do thotë kam mbyllur librin nga mesi i muajit mars. Jo, fal, nga fillimi i muajit prill. Fillimi i prillit, po. Nuk e di as sa i bie, 60 ditë ndoshta. Po. Po më thash 3 muaj se. Jam në parë prillit, jam në parë prillit e kam mbyllur librin, pse tani kujtohet se duhet shkoja diku jashtë dhe duhet ta përfundoja para se të ikja. Qartë. Nëse. Dhe e lash pa prekur deri në tetor, kur do të çojnë shifshkrojnë për ta nxjerrë panarin e librit. Dhe kronologjia thotë që propozimi për këtë kampin e famshëm të Shëngjinit ka dalë nga gushti apo nga fillimi i shtatorit, qoftë. Ti mund kishe informacion? Po, e para s'kisha informacion se nga asnjëri nga të dy njerëz që në shkruan edhe e materializuan këtë ide, unë s'kisha në komunikim. Ta sa natyrë që mund ta merrni. Jo, nuk po them që kishe komunikim me zonjën Meloni, po mos kishe komunikim me zonjën Ramën. Jo, absolutisht, për këtë çështje jo. Dhe e dyta, nuk besoj që kur ka filluar ta shkruaj librin, as vetë të dy, kryeministët e Shqipërisë të Italisë nuk e dinin çfarë bën. Por mos kanë lexuar librin tënd orë? Jo, libri doli më vonë, mbasi kjo ide aty u publikua. Pra nëse s'jam gabim, ideja ka dalë nga... Jo, libri ka dalë për para dhe ides. Libri ka dalë nga, besoj nga funit e torit, ka qenë gati për qarkulluar, funit e torit. Para... O, këta mund të kanë thënë të gjithë ato ditë, ose 2-3 javë, 2 javë për para. Pra i sështë një koincidencë e bukur, e cila ndimoj libri, se libri u shqit masivisht, sepse u dukë sikur unë për parashikoja kampin e Shëngjinit. Jo, tani vinë të kampi. Pse kam parashikuar kampin? Po pse ka vendosur se është parashikim? Çfarë ndodhi? Pyetja është çfarë ndodhi që ti parashikove? Si? Ta shikoj pra. E pat në ëndër? Jo, jo, është arsyeja për cilën të kërkova të flisim, fotografia. Fotografia më ka çuar te kjo fabër. Sepse unë shkoja në kam shkuar shpesh në dy vitet e fundit. Po. Në Shëngjin për bërë fotografi sidomos në dimër. Çfarë fotografuan në Shëngjin përveç peizazheve fantastike apo njerëzve që gjej aty, kryesisht afgan. Ka fotografuar shumë afgan, unë kam mund të kem 1000-2000 fotografi afganësh. Afgan të Shqipërisë jetojnë në Shëngjin. Po. Ta afganë ke parasysh, erdhën në Shqipëri nga fakti që talebanët morën e rimorën Afganistanin në dëgushën e 2001-shit, kur amerikanët u tërhoqën. Aty është ai moment është kriza e krizave. Ai moment është produkt është përveç shumë krizave ka prodhuar në botë, përfshi dhe Ukrainën, ta shpjegoj pse. Ai libër se thuash, ai moment prodhoi edhe librin tim. Kur talebanët e morën Afganistanin, amerikanët ikën. Një ikje e shëmtuar, kujtohet besoj. Me aviona, me mënyrë shumë të shëmtuar. I lanë atje, më dhe. Lanë atje, ja 8 miliardë. Kjo është akuza më e madhe që bën Trumpi, i bën Bidenin. Thot, ti me të drejtë. Dhe ka drejtë. Ti ikën Afganistanin në mënyrë më të shëmtuar, sigur ne ishim një perandori humse. Sigur humse në luftën. Ne bëm paqe, në shkruam
Letrat e ikëm. Se ikëm. Por leja aty i thot mbrapsh, mbrapa 800 miliard dolar pasuri. Gjithë e shito armë, tanke, aviona, bomba, gjithka. Gjata të një për përdorin, ose për i shesën në Ukrajin, nuk e diku për shumë, që për bëjnë, Talibanët. Nese, kur kjo histori ndodhi në gusht 2021, Amerikanës ishdo ushtri e madhe, kur të rikjet, morën me vete dhe gjithë njëzit bashkëpunëtorë të vetë. Dhe këta ishin vëndas, mësus, të fëmijëve Amerikanë mund të ishin, që punuar në ambasada, ojë që, që kishin punuar 20 vjetë për ushtrinë Amerikane, për këthys, spion, çdo lloj, ai sa mundet. Po. Rreth 3000 prej këtyre nuk i pranoi askush, Shqipëria i mori dhe bëri shumë mirë. Qeveria vendosi të i marri edhe i strahoi në Shëngjin. Po të shkoni sot e mbrapa aty. Shumica e hoteleve të Shëngjinit janë mbulur, mbushura me afganë që i paguan qeveria amerikane sot. Kjo është një fazë tranzit. Ata erdhën aty që të, si thosh, të bëjnë ngarit dokumentat dhe aty filtrohen, pra i bën një lloj vettingu për të shkuar në Amerikë edhe në Kanada ku shkojnë zakonisht. Po ata u bën 200.000 sipas. Pra ju thoni në roman 200.000 afgan dhe 700.000. Aty ishin 3.000. Keni parasysh sa mund të jetë bashkia Shëngjinit sipas jush? Sa po, sa banor ka? Dini që? Po nuk është se ka, ba, disa mijë banor kaq. Shëngjini ka qenë komunë. Po komunë ka qenë. Me ndarjen e administrative është bashkuar me Lezhë. Është bërë pjesë e Lezhës. Po nëse do ishte komunë, do ishte komunë me Nuk e di ta kishte 10.000 banor. Disa mijë banor. Po, tani futën në këtë komunë të vogël, shtot 3000 afgan. Po. Që janë aty. Po. E zëm se Amerika nuk i mori ta. Ose aty i pëlqeu të jetojnë atje, se deti shumë i bukur, natyra është e mrekullueshme. Ata kanë aftësi të vogla kështu. Po, punishte të vogla ditë ngatuajnë. Disa kanë filluar të punojnë atje, çon se ka. Dhe jo se ata ngjeren aty, 3000. Çfarë ndodhte me bashkinë? Do ta akceptonin ata? Është gjeni po. Po, thënë që po. Pse? Jo, në roman, ta them se, roman... ta them se. Në qoftë se ne kemi humbur 1 milion banor në 30 vjet, pa kemi qenë 3.2 milion banor, 3.4 milion banor në vitin 91. 91. Sot jemi 2.4. Në 30 vjet ne kemi humbur 1 milion banor. 1 milion banor. Do thotë kemi humbur 3% popullsisë, ose 27-28%, apo jo. Afganët në 50 vjet pushtim, shto 20 vjet nga rusët, 20 vjet nga amerikanët, edhe këto vitet e fundit me Taliban, janë shtuar me 30%. Pra sot kanë një popullsi rreth 50 milion banor, mund të kenë rreth 70 milion banor për 20-50 vjet. Pra megjithëse kanë jetuar shumë keq, populli më i vujtur sipas me në shekullin e kaluar janë afganët, me kaq shumë pushtime, me kaq shumë dhun, fetare dhe amerikanë, rusë, me çfarë vendi është ai? Ata shtohen, normal, një popull i varfër shtohet shumë. Me këtë ritëm do shtoheshin edhe ata 3000 apo. Se nuk shtohen vetëm ata atje, shtohen edhe këta këtu. Do merrni familje me vete, motra, vëllezër, kushërinë, do bëhen 200.000. Po do bëhesh minimumi ai sa për ta marr bashkinë, kufal, komunën e Shëngjinit. Komunë. Që sot është bashkë me Lezhën, po mund ta merrni komunën e Shëngjinit bashkë me Lezhën. Po morën Shëngjinin morën. Tani nëse këta e marrin këtë. E marrin këtë, zgjidhën një afgan. A ndryshon komplet dhe vim ke Romani? Çu është Romani? Romani tregon pikërisht këtë gjë. Se si një komunitet afgan, mas 20 vitesh, flas për 2024, pse e serove këtë. Po. Romani mbas 20 vitesh. Kjo ka qenë titulli i parë. Dera via titullin 2024. A e bukur do ishte. Po dipse se vura. Për dy arsye. Që mos i nga tema. Do avia viti 2024, po një vit përpara kishte bërë një libër që quhej 41 sekrete. A kishte atë 41 sekrete. Dhe nga 41 shkoi 44 bën një konfuzion. Shqiptarët nuk janë shumë vëmendshëm sot ndaj librave. Dhe një vit me 41, një vit me 40, vit në dytë me 44, unë do i gatroja njerëzit. Jo. Edhe as komplotës. Dhe vetëm unë mua do më pëlqente shumë kjo 2000. Nëse Pra, në vitin 2004, kur zhvillohen ngjarjet e romanit, është fantazi, sigurisht. Me që shqiptarët vazhdojnë të kurren, se normal të vazhdojnë të kurren. Kjo është, mund të gjetë 1 milion e gjysë banor, nga 2.4 që jemi sot. Po? Afganët do shtohen. Dhe unë themi libri që mund shkojnë 200.000. Pse, se do mbledhin të tjerë, do vinë shumë punëtorë që do punojnë këtu. Mund të jenë Afgan, mund të jenë Afrikan, po këta të gjithë bashkë, gjithë këtë konglomerat popullsh, do jenë gjithë bashkë, sepse, të huaj, në Shqipëri. Të huaj nga vendet e treta që e qëmë ne, nga Azia, nga Afrika, nuk e di nga. Gjithë ta do bëjnë një komunitet, kjo komunitet organizori, do kërkoj drejta civile më të madhe, se të si ne, do ketë më shumë pushtet ekonomik, do kënë pun, do përpunojnë diku, do organizojnë, do kënë sindikata ndoshta, mund të kënë dhe parti. Dhe mund zjedhe një person në një qytet të vogël si Shëngjini, ta bëjnë kryetar bashkije. Dhe këtu historia ndryshon totalisht. Siç ka ndryshuar historia e Gjermanisë, apo Italisë. Unë jam tifoz i Gjermanisë nga vitet 70. Shof vetëm Gjermaninë. Ata merrën në vendin aty në vitet 80 që Gjermania mund të kishte gjysmën e ekipit të zi? E ke fjalën për futbollin? Futboll. Jo.
Pse? Me ngjyrë, jo të zi. Po pra, me ngjyrë. Pse? E di pse? Sepse ai që futbollon një me veta përfaqëson shoqërinë gjermane sot. Ashtu është dhe ajo. Pra ato një me veta janë 3 apo 4 apo 5 me ngjyrë, apo komunitete jo gjermane. Ashtu është shoqëria gjermane sot. 25% e suedis, 25% e suedis sot janë emigrantë kanë ardhur në 50 vitet e fundit. Sirian, afgan, afrikan, Bangladeshas, Pakistan, nuk e di. Ky ministri anglisht ishte indian. Aty ishte kryetari i Bashkisë së Londrës ishte pakistanez. Kryetari i Skocisë ishte palestinez. Kështu që dhe ministri i mbrojtjes së Shqipërisë, pse mos jetë afgan? Afgan. Për 20 vjet. E bukur, do më pëlqen. Jo, shumë e bukur. Mua, jo, fabla më ka pëlqyer. Kjo është fabla. Zoti Blushi, tani këto i kuptova unë, këto historitë me afgan.